Vajza Angleze nga Daniel Silva. Pjesa e 6. Muzeu i Izraelit, Jeruzalem. Gabrieli mori vetëm një gjë nga Graham Seymour, fotografinë e Madalena Hartit, të cilën e mbajti me vete nëpër Jeruzalem derisa arriti te muzeu. Pasi la makinën në parking, privilegj që ishte dhënë vetëm së fundmi, ai ecë nëpër hollin e hyrjes me xhama, deri në dhomën ku ndodhej koleksioni i artit evropian. Në një qoshe, vareshin nën pikturat e impresionizmit që dikur kishin qenë në pronësitë të një bankieri zvicran, me emrin Augusto Rolf. Një afishe përshkruan të rrugtimin e gjatë që ato piktura kishin bërë nga Parisi e deri aty, në vitin 1920, dhe si ishin transferuar me pas Rolfes, në shkëmbim të shërbimeve të kryera ndaj shërbimit sekret gjerman. Afisha nuk e përmend të faktin që Gabrieli dhe vajza e Rolfes, violinistja e re Anna Rolfe, i kishin zbuluar ato piktura në një kasafort në Cyri, as faktin se një shoqat biznesmenës zviceran kishin punësuar një vrasës me pages nga Korsika për t'i vrarë ata të dy. Në galerin fqin, shiheshin të varura në mur punimet e artistëve izraelit. Tre prej tyre ishin të nënës e Gabrielit. Në topër shihej edhe një pikturë e marshimit të vdekjes në Auschwitz, në janar të vitit 1945, të cilën ajo e kishte punuar vetëm duke vënë në punë kujtesën. Gabrieli kaloi disa minuta duke kundruar mjeshtrinë e saj para se të nisej për në kopshtin e skulpturave. Në skajin më të lartë të tij ndodhej faltoria e librit në formë zoi bletësh, e cila ruante edhe pergamenat e detit të vdekur. Pranë tij ndodhej struktura më e re e muzeut, një ndërtesë moderne e bërë prej xhami dhe hekuri, 28 metra e gjatë, 9 metra e gjerë dhe 14 metra e lartë. Për momentin, e gjitha ishte veshur me një letër katroma, të patejdukshme, duke i bërë kësisoj pjesët e brendshme të saj, 22 kolonat e tempullit e Solomonit, të padukshme për botën e jashtë. Për gjatë dy anëve të ndërtesës dhe në hyrjen e saj, që shihte nga lindja, sikundër edhe templi original i Solomonit, që ndrënin rojat e armatosura deri në dhëmb. Vetëm një element i ekspozitës e bënte atë thuajse projektin me kontroverzë nga pikpamja kuratoriale në mbar botën. Haredimet ultra-ortodoks të Izraelit e kishin shpallur atë ekspozitë si një fyrje ndaj Perëndisë, që një ditë mund të shpinte edhe në shkatrimin e shtetit hebre. Ndërsa në Jeruzalemin lindor arab i kishin shpallur ato kolona si një rëng të mirë mënduar. Nuk ka ekzistuar asnjëherë një tempull brenda malit të tempullit, pati shkruar kryemiftiu i Jeruzalemit në një artikull të botuar në New York Times, dhe nuk ka ekspozitë muzeale që do të ndryshoj këtë fakt. Me gjithë betejat e ashpra, fetare e politike që po zhvilloheshin për atë ekspozitë, ajo kishte përparuar me hapa galopant. Vetëm pak javë pas zbulimit të Gabrielit, ishin aprovuar planet arkitekturore, ishin mbledhur fonde dhe ishin hapur themele. Merita ishte kryesisht e drejtoreshës dhe krye inxhinierës e projektit, me origjinë italiane. Në publik, ajo përmendej me emrin e saj të vajzërisë, Chiara Zolli. Por të gjithë pjesëmarrësit e projektit, e dinin se emri i saj i vërtet ishte Chiara Alon. Kolonat ishin vendosur në atë mënyrë që i kishte gjetur Gabrieli, në dy rreshtat e drejtë, me një hapësirë prej parafërsisht 6 metra nga njëra tjetra. Njëra prej tyre, ajo më e larta, ishte e nxirë nga flaket e zjarrit, që babilonasit ndezën natën kur rrëzuan tembullin dhe që hebrejt e lashtë e mendonin si banesën e Zotit në tokë. Ishte kolona pas të cilës ishte kapur Eli Lavon, kur po i afronte vdekja, dhe pikërisht atje, Gabrieli gjeti Chiaren. Ajo mbante një kapse letrash në njërën dorë dhe me dorën tjetër tregonte drejt tavanit prej xhamit. Kishte veshur xhinset e zbardhura, sandalet e sheshta dhe një bluzë të bardhë pa meng, e cila i qëndronte ngushtë sipër linjave të saj. Krahët e zhveshur i ishin nxirr nga dielli i Jeruzalemit dhe floket e gjata e të lëshuara shkujdesur ishin me fije të panumërta në ngjyrë ari. Gabrieli mendoi se ajo ishte shumë e bukur dhe tepër e re për të qenë bashkëshortja një ngërdhësire si puna e tij. Sipër, dy teknik po rregullonin ndriçimin për ekspozitën, ndërsa Chiara i mbikëqyrte nga poshtë. U fulin në hebraisht, por me theks italian. Si e bia e kryerabinit në Venecia, ajo e kishte kaluar femerin e botën mendje ngushtë të getos e vjetër, prej se cilës u largua kur bëri masterin për histori romake në Universitetin e Padovas,
Më pas, u kthye në Venecia pas diplomimit dhe filloi punën një muzej të vogël hebre në getën e ri, ku ajo mund të kishte ngecur përfundimisht, po të mos e kishte pikosur një gjetës talentesh gjatë një vizite në Izrael. Ai u prezantua në një kafeni në Tel Aviv dhe e pyeti Kiara nëse ishte i interesuar për të bërë më shumë për hebrenjit, sesa të punonte në një muzej e të ngryste jetën në atë geto. Pas i kaloi një vit në programin sekret të trajnimit të byrus, Kiara u kthye në Venecia, këtëherë si një agjente e shërbimit sekret Izraelit. Një ndër detyrat e saj të para ishte të mbronte krahet e një vrasës i kokrisur të byrus, me emrin Gabriel Alon, i cili kishte shkuar në Venecia për të restauruar kryeveprën e Belinit, Shën Zakarin. Ajo ju prezentua ati pak kohë më vonë në Rom, pas një shkëmbimi zjarri me policinë italiane. I mbetur i vetëm me Kiarën në një apartament të byros, Gabrieli ishte ndezur i tërej, qoftë edhe për ta përgdhelur pak atë, por kishte pritur deri sa ishte zgjidhur çështja në fjalë, dhe ishin kthyer në Venecia. Atje, në një shtëpi përgjatë lumit, në Kanaregjo, ata ju dhan njëri tjetrit për herë të parë, në një shtrat të përgaditur engas në qarqaftë të freskët e të bukur. Për Gabrielin, ishte sikur të bënte dashuri me një perëndesh të pikturuar nga dora e Veroneses. Tani, Perëndesha ktheu kokën dhe sapo vuri re praninë e Gabrielit, buzëqeshi. Sytë e saj të mdhenjë me formë orientale kishin ngjyrë karamele dhe nuancat e arta, një kombinim që Gabrieli nuk ishte arritur asnjëherë ta hedhte në kanavac. Kiara kishte rënë dakord prej muajsh që të pozonte për të, por ekspozita nuk i kishte lënë shumë kohë. Kjo kishte ndryshuar diçka edhe në martesën e tyre. Përgjithsisht, ishte Gabrieli ai që angazhohej me punë që i merrnin thuajse gjithkohon. Qoftë në lidhje me pikturën, qoftë në lidhje me ndonjë operacion të fshehtë, ama tani ishin ndërruar rolet. Kiara, zakonisht një vajzë e organizuar dhe shumë e kujdesshme në çdo aspekt, ishte rrëmbyer nga puna për ekspozitën. Ajo eci deri te kolona tjetër dhe pas si binte drita mbi të. Nuk ka shumë që telefonova në apartament dhe nuk u përgjigj njeri, i tha ajo. Po haja zemër me Graham Seymourin të mbreti David. Ah, bukuri! Dhe pastaj ende me sytë nga kolona e pyeti, çfarë ka në atë zarf? Një ofertë pune, me porositë e kujt? Nuk e di. Për çfarë çështje e bëhet fjalë? Për një vajzë me emrin Madalena Hart. Gabrieli u kthye në kopshtin e skulpturave dhe u ul në një vend që shihte nga kodrat e pjesës perëndimore të Jeruzalemit. Pak minuta më vonë, pranë tij ul edhe Kiara. Floket ja lëdhëtonte një fllat i ëmbël vjeshtë. Kaloi pas veshit një tufë që i kishin rënë mbi fytyrë dhe pastaj hodhi një rënkëm si për tjetërs, në një mënyrë që njëra sandale i varej nga këmba e nxirr nga rrezet e diellit. Papritur, gjëja e fundit që Gabrieli donte të bënte ishte të largohej nga Izraeli e të kërkonte një vajzë që asnjë e njehte. Ta sqarojmë edhe një herë këtë punë, tha ajo më në fund. Çfarë kishte në atë zarf? Një fotografi. Çfarë fotografie? Një fotografi që e vlenë si provë që dikush është ende në jetë. Kiara zgjati dorën. Gabrieli ngurroi ta zgjaste të tijen. Je e sigurt? Kur Kiara pohoi me kokë, Gabrieli ja dorëzoi zarfin dhe e pa teksa ajo e hapi dhe e nxori prandaj fotografin. Teksa e shite me vëmendje, fytyrën e saj e mbuloi një hije. Ishte hija e një trafikanti armësh rus, me emrin Ivan Karkov. Gabrieli kishte marrë gjithçka Ivanit, biznesin e tij, punën, gruan dhe fëmijët. Pastaj Ivani ishte kundërpërgjigjur duke i marrë Kiarën. Operacione për shpëtimin e saj kishte qenë më i përgjakshmi në karrierën e gjatë të Gabrielit. Gjatë tij ai kishte vrarë 11 nga operativet e Ivanit. Pastaj në një rrugicë të qetë në Saint-Tropez kishte vrarë edhe Ivanin. Injeksionet me ketamin që njerëzit e tij kishin bërë Kiarës, kishte bërë që ajo të dështonte fëmijën që priste dhe jo vetëm kaq, por ishin bërë shkak që ajo të mos mund të mbetej më kurrë shtatë zë. Tani në heshtje, ajo i kishte humbur shpresat se një ditë mund të bëhej nën. E futi sërish fotografinë në zarf dhe ja ktheu atë Gabrielit. Pastaj dëgjoj me vëmendje teksa i tregoj se si çështja kishte përfunduar deri te Graham Seymouri e më pas edhe tek ai. Do me thënë, kryeministri i Britanisë po e detyron Graham Seymourin të bëj punët e tij të pista, tha ajo pas i mbaroi Gabrieli. Dhe Grahami po bën të njëjtën gjë me ty. Unë kam shok Grahamin. Fytyra e Kiarës nuk shprehte asgjë. Sytë e saj, që zakonisht ishin pasqyra e pastër e mendimeve të saj, ishin fshehur pas syzeve të diellit. Çfarë mendon se duan ata? Pyeti ajo pas një çasti. Paraja, ktheu Gabrieli.
ata gjithmonë duan para. Pothuaj se gjithmonë, tha Kiara, sepse ndonjerë kërkojnë edhe gjera që zërë se gjenden. Ajo hoqi syzet, i varin e bluzë dhe e pyeti. Sa ko ke para se ta vrasin? Kur Gabrieli u përgjigj, ajo të undi kokën nga dale tha, me duket e pamundur, nuk e gjenë dot për kaq kohë. Shikoj e godinën pas shpinë sate dhe pastaj me thuaj prapë që nuk e gjej dot. Por Kiara nuk ja shqiti sytë fytyrës e Gabrielit. Policia franceze ka mëse një muaj që e kërkon Madalena Hardin, pse me ndon ti se mund të gjesh? Ndoshta ata nuk kanë kërkuar në vendet e duar ose nuk kanë pyetur njerëzit e duar. Po ti nga do t'ja nisje kërkimin? Unë jam pioneri i ide se hetimi nisë nga skena e krimit. Kiara hoqi syzet nga bluza dhe i pastroj në heshtje mbi pantolonat jeans. Gabrieli e dinte që kjo ishte shenje keqe. Kiara e kishte zakon të pastron të diçka sa herë se mërzitej. Mjaft se i gërvishte, aqë shumë po i fërkon. E po jam bërë shumë pis, ja ktheu ajo, aty për aty. Ndoshta duhet e blesh një kuti syzesh në vend që ti hedhësh vende pa vend në qonë. Ajo nuk u përgjigj. Kiara, ti me habit. Pse? Sepse ti me shumë se kush do e di që Madalena Hart po shikon ferin me sy, përse gjalli, dhe atje do të mbetet deri sa dikush të shkoje të shpëtoj. Dakord, por do të doja të shkon të dikush tjetër, jo ti. E po, nuk ka tjetër. Nuk ka tjetër si ty, tha ajo, duke vëzhguar syzet e ngrysur. Çfarë ke? Qenë kanë ngërvistur vërtit. Të thash, ti ke gjithmonë të drejtë zemra ime. Vuri prap syzet dhe hodhi veshtrimin nga qyteti para se të thoshte. Me siguri se Uzi dhe Shamroni ta kanë dhënë bekimin e tyre, apo jo? Grahami kishte folur me të dy ata para se të vinte tek unë. Djali zuar, jo shaka, tha ajo duke u ngritur në këmbë. Unë duhet të kthehem tani, nuk na ka mbetur shumë kohë nga inaugurimi. Ke bërë një punë të shkëlqyer, Kiara. Shiko se nuk ma prish dot mendjen me këto lajka. Thash ta provoj njëherë. Kur do të shihemi? Kam vetëm 7 ditë kohë për ta gjetur. 6, e korrigjoi ajo. 6 në të kundërtën vajza është e vdekur. Ajo u përkoll dhe e puthi lehtë në buzë. Pastaj u kthye dhe eci përgjat kopshtit të rrahur anën ban nga rrezet e diellit, duke lëvizur buzët ngadalë. A thua se pëndishtin një këngë që vetëm ajo mund ta dëgjonte. Gabrieli nuk janë dau sy derisa u zhduk brenda godinës e mbushur me letra katroma. Papritur, gjëja e fundi që do të donte të bënte ishte të largohej nga Jeruzalemi dhe të kërkonte një vajzë që asse e njëte. Gabrieli u kthye në hotelin mbreti David për të marrë pjesë tjera të gjërave nga Grand Seymour, shënimin me kërcënimin, DVD-n me rrëfimin e Madalenës dhe dy fotografitë e burrit në restorantin Le Palmier në Calvi. Përveç atyre, ai kërkoi edhe një dosje personale të partisë për Madalenën, e cila duhej të dërgoj në një adresë në Nicë. Si shkoj me Kiaren, e pyeti Seymouri. Në këtë qast, martesa ime është në krizë më të rëndë se sa ajo e Lancasterit. Mund të bëj unë diçka për të ndihmuar? Po, largohu sa më parë nga qyteti, dhe mos ja zër në goj emrin tim as kryeministri tën dhe as në një tjetërin e Downing Street. Po si do të lidhemi bashkë? Do të sinjalizoj unë sa po të kemë do një të rejtë. Deri atëherë, zëre se nuk ekzistoj për ty. Me këto fjalë, Gabrieli u largua. Kur u kthye në apartamentin në rrugën Narkis, mbi tavolinë gjeti një brez parash, në të cilin gjendeshin 200.000 dollar. Pran tij ndodhe një bilet për fluturimin e orës 4 për në Paris. Bileta ishte rezervuar në emrin e Johannes Klem, një ndër pseudonimet e tij të parapëlqyera. Kur hyri në dhomën e gjumit, bëri gati një valizje të vogël me rrobat gjermane moderne të zotrit Klem, prej të cilave një veshje e la me njën, një kostum të zi dhe një pullover po të zi për udhëtimin me avion. Pastaj teksa shihej në pasqyrën e tualetit, bëri disa ndryshimet e vogla në paraqitjen e tij të jashtme. Shtoi pak nuancë thinjash, vuri një palë syze gjermane dhe një palë lente ngjyrë kafe për të fshehur sytë e tij të shkruar. Brenda pak minutash, asaj vet nuk po e njete me fytyrën që e shetën nga pasyra. Tani nuk ishte me Gabriel Aloni, Angeli Hakmarës e Izraelit. Tani ishte Johannes Klimpi nga Minihy, një burë mëse i gatshëm për të rezikuar një pako burë me një qip të vendosur në mënyrë të dyshim në atë pako shpatullën e ti. Pas ju vesh me kostumin e zite Herr Klimpit dhe hodhi kolonin e ti të mërshme,
ul në tavolinë e toaletit të Kiarës dhe hapi kutinë e saj të bijuterive. Një prej bijuterive nuk ishte në vendin e vet. Ishte një varse me një rrip të hollë lëkure në të cilin varre një korali kuq në formën e dorës. Ai e mori dhe e futi në xhep. Pastaj as vet nuk e kuptoi pse, por e vari në qafë duke e futur poshtë puloverit e Herklimpit. Poshtë në rrugë e prisi një sedan ofis. Gabrieli hodhi çantën në ndenësën e pasme dhe me pas hipi edhe vet. Pastaj i hodhi një sy orës e dorës, jo për ta parë orën, por datën. Ishte data 27 shtator. Dikur kjo ishte dita e tij e parapëlqyer e vitit. Si e ke emrin e pyeti ai shoferin. Lior. Nga je Lior? Nga Bersheba. Ke kaluar femërit e lumtur atje. Ka edhe vende më të këqija. Sa vjeç je? 25. 25, mendoi Gabrieli. Pse dreshin duhet të ishte 25 vjeç? Hodhi sërish syt nga ora e dorës, jo për ta parë orën, por datën. Çfarë udhëzime ke marrë? E pyeti ai shoferin, i cili rastësisht na ishte 25 vjeç. Me kanë thënë të të çojnë në aeroportin Ben Gurion. Po tjetër, me thanë se rrugës mund të ndalosh diku. Kush të tha? Ata të uzit? Jo, ja ktheu shoferi. Me tha plaku. Pra ai e mbaj kamend, mendoi Gabrieli. Hodhi sërish syt nga ora, data. Atëherë, pyeti shoferi, me çon në aeroport, tha Gabrieli. Pa ndalesa, do ta bëjmë një ndalesë. Shoferi e nisi makinën nga dalë, a thua se ishte një ceremoni mortore, as se e mori mundimin të pyeste se ku do të shkonin. Data shënonte 27 shtator, dhe shamroni e mbante mend mirë. Ata kaluan në për kopshtin Getsemane dhe me pas ndoqen rrugicën e ngushtë që çonte në malin e ullinjive. Gabrieli hyri vetëm në vareza dhe ecë përmes shivureve të shumta deri sa mbërriti tek ai Daniel Alonit. Lindur me 27 shtator 1988 dhe vdekur me 13 janar 1999. Ai ndëroi jetë një natë me borë në distriktin e parë të Vjenës në një automobil Mercedes ngjyrë blu, që u hodh në erë dhe u bë shkrumbë hi. Bomba ishte vendosur nga një terrorist palestinez me emrin Tariq al-Hawrani, me urdhër të drejtë për drejtë Yasser Arafatit. Nuk ishte qenë Gabrieli objektivi i tyre, ata nuk ishin as shpirt mirë. Tariku dhe Arafati donin ta ndeshkonin duke e detyruar të shikonte me syt e tij teksa i vdisnin e shoqja dhe i biri në mënyrë që ai të kalonte jetën duke vuajtur për ta, si bënin palestinezët. Vetëm se një element i komplotit dështoi. Lea i mbijetoi ferrit. Tani ajo jeton në një spital psikiatrik në majet e malit Herzl, e ngujuar në një burg kujtimesh dhe një trup të shkatruar nga flakët. E prekur nga një sindrom stresi post-traumatik dhe depresioni psikik, shpesh ajo e harron aksidentin, por hera herës ka edhe çaste kthjellimi. Gjatë një interludi të tillë, ai dha leje Gabrielit të martohej me Kiarën. Shiko si jam katandisur, Gabriel. Nuk kam mbetur me asgjë nga ajo që isha. Asgjë, përveç një kujtimi. Gabrieli hodhi sërish syt nga ora. Këtë herë jo për datën, por për orën. Kishte kohë për t'u përshëndetur për herë të fundit, për të derdhur edhe një palat, për të kërkuar edhe një herë falje që nuk e kontrolloi makinën për ndonjë bombë para se ta lejonte Lean ta ndiste. Pastaj u kthye duke u marr këmbët nëpër korridorin e gurt. Atë ditë që ishte dita e tij e parapëlqyer e vitit dhe hipi në ndenësën e pasme të sedanit, që drejtohej nga një 25 vjeçar. Gjaloshi u tregua i matur dhe nuk foli asnjë fjalë rrugës për në aeroport. Gabrieli hyri në terminal si një udhëtar i zakonshëm, por më pas shkoi në një dhomë të rezervuar vetëm për anëtarët e byrosë dhe atje priti të jepej njoftimi për fluturimin e tij. Kur ul në klasën e parë të avionit, s'e pati një dëshirë të ngushtë për t'i telefonuar Kiarës, gjë që nuk ishte as pak profesionale. Vetëm se në vend që ta bënte këtë, veproi ashtu si e kishte mësuar shamroni që në rinin e tij, e largoi nga mendja. Tani nuk ekziston më as Kiara dhe as Danieli. Po ashtu nuk ekzistonte as Lea. Tani ekzistonte vetëm Madalena Hart, dashnoria e kryeministrit britanik Jonathan Lancaster, të cilën e kishin rrëmbyer. Teksa avioni ngrihej në qiellin e errët, ajo ju shfaq Gabrielit para syve, në një punim vaj në kanavac, si Suzana që lahej në kopshtin e saj. Si për saj, mbi mur, ishte një burr me fytyrë kockdal dhe një gojë të vogël e mizore. Ai ishte burri pa emër dhe pa komsi, burri i harruar. Pjesa e 7.
Korsik. Korsikanët thonë se kur i afrosh idhullit të tyre me anije, aroma e bimësisë të ionike mund të ndihet shumë para se të dukej via e tij e thyrë bregdetare. Ama Gabrieli nuk përjetoi asnjë lloj ndjesie të tillë, sepse mbërritin e ishull nga ajri me avionin e parë nga Orli. Vetëm kur e pa veten pas timonit të një makine të tipit Peugeot, të marrë me qira, duke shkuar në aeroportin e Ajaccios, ja përkthelen flegrat aromat e rozmarinës, ginestrës, trëndafilit e egrë dhe lulës e gurit, të kodrave aty pari. Korsikanët këtë arome quanin makja, dhe me të në mendje gatuanin, ngrënin shtepinë madje dhe gjenin strehë në kohë lufte apo akmarjeje. Si pas një legjende korsikane, nëse dike e ndiqin, mjafton të nuhaste njëherë makjan dhe nuk e gjente dot me askush. Gabrieli e njëte një njeri të tillë. Pikërisht prandaj mbante në qafë një varë se lekure me një dorë të kuqe korali. Pas i udhëtoi për ndonjë gjysmë ore, Gabrieli e la rrugën e bregut dhe u fut me thellë në ishull. Aty, aroma e makjas sikur të mbyste, ashtu si edhe qytetza e vogël kodrinore për rreth. Korsika, si toka e lashtë e Izraelit, ishte pushtuar shumë herët. Por pas rënjes së perandorisë romake, vandalet e plaçketen aq pa me shirë Korsikën, sa që pjesa më e madhe e banorëve të ishullit mërën arratin dhe u tërhoqën e sigurinë që u ofronin malet. Madje, ata dhe tani u trembëshin të huajve. Në një fshat e izoluar, një plak e tregoj Gabrielin me gishtin treguës dhe atë të vogël, për ta larguar efektin e oqus, syrit e kesh. Për te i fshatit, rruga ishte diçka me e gjerë se një rrugë me një korsi, e rrethuar nga dy të kratë me makja. Pas afro një kilometri e gjysmë, a i mberiti para portës e një prone private. Porta ishte e hapur, por në hyrjet e saj qëndrën të një makine parkuar, në të cilën qëndrën e në disa turpëroja. Gabrieli fiku makinen, vendosi duar në bikë kafanon e saj dhe priti që turpëroja të afroshin. Më në fund, njëri prej tyre doli dhe u afrua pa ndonjë ngut. Mbante një armë në një rëndorë dhe një tjetër të futur në brezin e pantolonave. E pyeti Gabrielin për arsyen e vizitës, vetëm duke ngritur një prej vetullave të tij të trashë. "Kam ardhur ta takoj Donin," i tha Gabrieli frëngjisht. "Ai është shumë i zënë me punë," ja ktheu turpëroja në dialektin korsikan. Gabrieli nxori talismanin nga poshtë puloverit dhe ja dha atij. Korsikani vuri buzën në gaz dhe tha: "Të shoh se ç'mund të bëj." Në ishullin e Korsikës ishte e lehtë të hipte gjakun e kokë njerëzve. Mund të ishte një fyrje, një akuzë për mashtrim në biznes, prishja një marrëveshjeje, prishja një fejese apo shtatzania një vajze të pamartuar. Pas shkëndijes së parë, pason të zalamahia e madhe. Fillimisht vritej ndonjë dem, pritej një pëm e mirë ulliri, a digjej ndonjë shtepi. Pastaj fillonin vrasje që do të vazhdonin zinxhir, ndonjëherë edhe për më shumë se një brez. Derisa palet në konflikt, ta zgjidhnin problemin ose të dorëzoheshin prej lodhjes së gjatë. Shumica e meshkujve korsikan parapëlqenin t'i bënin vetë vrasjet, por kishte edhe nga ata që pajtonin të tjerët për të marrë gjakun. Këta të fundit ishin kryesisht sera e lartë, shumë të dobët për t'i ndyrë duart vetë, ose që nuk u ambonte të rrezikonin t'i kapte policia apo të jetonin në arratim më pas. Kishte pastaj edhe femra, të cilat nuk kishin mundësi t'i bënin vrasjet vetë, ose nuk ishin një mashkull që ta bënte këtë punë për to. Pra njerëz të tillë pajtonin vrasës profesionistë të njohur si Tadunagyu. Përgjithsisht, këta njerëz i drejtoheshin për ndihmë klanit Orsati. Ata kishin toka pjellore me shumë ulliste dhe thuajse bënin vajin e ullirit më të mirë në Korsi. Por ata nuk ishin vetëm prodhues të vajit të ullirit. Askush nuk e dinte se sa korsikan kishin dhënë jetën në duart e vrasësve të klanit Orsati ndër vite. Por vendasit thoshin se numri i të vrarëve ishte më mira e mund të kishte qenë shumë më i madh, po të mos ekzistonte shqyrtimi i hollësishëm brenda klanit. Klani Orsatit vepronte në bazë të një kodi shumë të rrept. Ata nuk pranonin të kryenin asnjë vrasje pa u bindur më parë se pala që do të godisnin ishte vërtet fajtore dhe duhej të ndëshkuaj. Por natyrisht, kishte gjithnjë një përjashtim dhe ky përjashtim shkonte për Don Anton Orsati. Kur ai mori në dorë drejtimin e familjes, policia franceze kishte arritur t'i shërënoste armiqësit dhe hasmerit në çdo cep të Korsikës, përveç disa xhepave të izoluar të ishullit dhe përpasoi disa korsikan
mund të kërkonin ende ndihmën e vrasësve me pagesë. Pasi kërkesa e vendasve nisi të binte ndjeshëm, Orsatit nuk i mbeti veset e kërkonte mundësi gjetiu, kryesisht për te i detit, me në qendër të Evropës. Tani më, a i pranon të pothuaj se çdo punë që i ofruaj, sa do e papëlqyeshme të ishte ajo, dhe vrasësit e ti një ishën si me të besuarit dhe me profesionistët në kontinent. Në fakt, Gabrieli ishte një prej vetëm dy njerëzve në botë që i kishte mbjetuar një sulmi nga familje Orsati. Ndonë se Orsati ishte një nga familjet korsikane me priardje fisnike, për nga pamja nuk dalon të heqin nga fshatari që bënd të roje të porta e prunës e ti. Teksa hynte përmes derës e madhe të studios e ti, Gabrieli e patë ullu në tryezën e punës. Kishte veshur një këmish të bardhë, disit e zbërdhulluar, pantolonat e gjera pambukut e zbet dhe një palë sandalet e mbuluara nga pluhri që dukeshin sikur ishin blerë në tregun e madhë. Ja kishte ngullur syt një libri të vjetër llogaris dhe duke i tejet i ngrysur. Gabrieli nuk e dinte se nga buron të gjithë kjo paknaci e donit. Shumë kohë më parë, Orsati i kishte shkrir dy bizneset e ti në një kompani të vetme. Vrasësit e ti të ditve moderne ishin të gjithë punonjës të fabrikës së vajit të ullirit Orsati, dhe vrasjet që ata i kryenin porositeshin si kërkesa për vaj ulliri. Duke u ngritur, Orsati i shtreu Gabrieli dorën e ti si prej graniti, pas një shprehje në fytyrë. "Është ndërt ju pres ju, Monsignor Alon," tha ai frëngjisht. "T'ju them të drejten, kisha kohë që ju prisja. Ju njiheni si kundërshtar shumë i ashpër." Armiqtë e mi ishin bankierët zviceran, që ju pajtuan ju për të me vrarë don Orsati. Por në vend që të me jep të plumbin kokës, vrasësi juaj ma dha këtë, tha Gabrieli dhe bëri me kokë nga talismani që tani me qëndrënte në tryezën e Orsatit, pran librit të llogarive. Doni mblodhi vetullat, pastaj e kapi talismani nga varësja e lekurt, duke lejuar që korali i kushte valvitej sa përpara sa mbrapa, si akrepat e një ore në mur. Ishte një pakujdesie pa falshme, tha ai më në fund. Që la talismanin apo që me la mua gjallë? Orsati vuri buzën e gaz, pa miratuar as njerën dhe as tjetërën dhe tha, ne në Korsik kemi një shpreje që thot, nuk fitohen parat duke kënduar, pra parat fitohen duke punuar, dhe këtë nga anë tona pun janë edhe ato kontrata, edhe kur bëhet fjalë për violinist me famë, apo oficer të shërbimit sekret izraelit. Pra ju a këthyet parat atyre që ju kërkuan të me vrisnit. Ata ishin banker zviceran, nuk vuanin për para, tha Orsati. Mbylli librin e llogarive dhe e vendosi talismanin si për ti. Si kundër duhet ta kesh marrë me mend, të kam vëzhguar ndër vite. Kam pasur shumë punë që kurse rrugët tona u ndeshën. Në të vërtit, disa nga punët më të mira i ke bërë në tokën time. Kjo është hera e parë që vi në Korsik, e kundërshtoi Gabrieli. E kisha fjallën për jugun e Francës, ju përgjigjë Orsati. E vrave teja terroristin saudit, Zizi Al-Bakarin, në portin e vjetër të Kanës, apo jo? Pastaj pate atë problemin e vogël me Ivan Karakovin e Saint-Tropez para disa vitesh. Unë di që Ivanin e vranë ca rost të tjerë, u përgjigj Gabrieli. Ivanin e vrave ti, Alan, e vrave sepse të rëmbeu gruan. Gabrieli heshti. Korsikani vuri sërish buzën e gaz, këtëherë me sigurinë e dikuj që e di mirë se goditin e shenjë. Mafia nuk ka sy, por shë gjithçka, tha ai. Pikërisht kjo është arsyeja e vizitës sime. E mora me mend se do të ishte kjo. Helbete, një burrë si ti sigurisht se nuk vjen të kërkoj vrasës profesionist këtu. Atë punë bën vetëm më së miri. Gabrieli nxori nga xhepi një tufë parash dhe i vendosi mbi librin e vdekjeve të Orsatit pranë talismanit. Doni bëri sikur nuk i pa dhe tha: "Si mund të ndihmoj, Alon? Kam nevoj për disa informata." "Në lidhje me çfarë?" Pa thënë asnjë fjalë, Gabrieli vendosi fotografinë e Madalena Hartit pran tufës e parave. "Vajza angleze?" "Nuk po me dukeni i habitur," don Orsati. Korsikani nuk foli. "E dini se ku ndodhet?" "Jo," ja kthevaj. "Por kam një ide se kush mund ta ketë rëmbyer." Gabrieli nxori fotografinë edhe te burrit në Le Palmi. Orsati tundi një herë kokën dhe Gabrieli e pyeti: "Kush është ky?" "Nuk e di. E kam takuar vetëm një herë." "Ku?"
Ja, në këtë zyre, një javë para zhdukjes së vajzës angleze. Ishte ulur pikërisht në atë karrige ku je ulur edhe ti tani. Por ai kishte më shumë para se sa ti, Alan. Shumë e tepër. Pjesa e 8. Korsik. Ishte drek, kohë e parapëlqyre ditës për dënër sotin. Ata ulën në taracën jashtë studios e ti në një tavolinë të shtruar plotë për plotë me bukë korsikane, djath, perime dhe salqice. Djeli shëndrinte për tej kodrave dhe përmes një korije me pisha. Gabrieli mund të shite edhe ditin blu në të gjelbër për tej tyre. Aroma e makjas ndije nga da. Ajo lëndrënte në ajrin e freskët dhe ngrije nga ushqimet. Edhe orsati vetë si kur e rëzaton të atë. A i mbushi gotën e Gabrielit me një virë të kuqe si gjak dhe pastaj i preu disa copa nga salqicet e me dha korsikone. Gabrieli nuk bëri asnjë pyetje në lidhje se me çfarë mishi bëshin ato. Sikundër thoshte Shamroni, do njerës më mirë të mos bëzësh. E di që më vjen mirë që nuk të vron, tha orsati duke ngritur let gotën. Ju siguroj se kjo është reciproke, do në orsati. Do me salqice, ju lutëm. Orsati preu edhe dy copat e tjera të trasha dhe i vendosi në pjatën e Gabrielit. Pastaj vendosi një palë syze dhe e shikoi mirë fotografinë e burrit në lepalmje. Në këtë fotografi duket si ndryshe, por pa dyshim që është ai. Si ndryshe? Modeli i flokëve për shembull, kur erdhi të më takonte mua, i kishte lyer me vaj dhe i mbante të ngjitura pas kokës. Ju a tha emrin? Tha se quhej Pol. Po mbi emrin, nuk di më shumë se kaqën. Çfarë gjuhë fliste ky miku i Poli? Frëngjisht, si vendasit? Jo, se ç'kishte një theks. Çfarë theksi? Nuk e përcaktova dot, tha Doni duke shtrembruar vetullat, por me la për shtypje sikur e kishte mësuar frëngjishten me kaseta magnetofoni. Fliste sakt, por në të njëjtën kohë dhe nuk ishte në rregull. Ma do mendja se nuk e kishte gjetur në numraturin telefonik emrin tuaj. Jo, Alan, erdhi me rekomandim. Çfarë rekomandimi? Një emër. Emrin e dikujt që ju ka pajtuar më parë se ai. Kjo ndodh zakonisht. Për çfarë punë ju pajtoi? Për një nga ato punë ku hyn dy burra në një dhomë, por vetëm njëri prej tyre del dhe mos harxo frymkot se të më pyesësh për emrin e njeriu që e kishte rekomanduar se nuk ta them. Shtoi arsati shpejt e shpejt. Mos haro që po flasim për biznesin tim. Me një ulje të lehtë kokës, Gabrieli i latë kuptonte se nuk kishte ndërmend të hynte me thellë kësaj pike, të paktën momentalisht. Pastaj e pyeti Donin për sa ai njeri kishte shkuar tek ai. Donte një këshill, u përgjigj Orsat. Çfarë këshille? Me tha se kishte një produkt për të transportuar dhe i duhej dikush me një jatë të shpejtë, dikush që i njihte ujrat tona dhe mund të lëvizte natën. Sigurisht, duhej të ishte dikush që dinte ta mbante gojën mbyllur. Produkt? Mund të të duket e çuditshme, por nuk hyri në detaje për llojin e produktit. Ju menduat se ishte trafikant, tha Gabrieli, më shumë duke ja bërë si fakt të kryer dhe jo duke e pyetur. Korsika është një pikë kyçe e trafikut të heroinës nga lindja e mesme për në Evropë. Që ta dish, shtoja e aty për aty, orsatet nuk merren me drogë. Pa çka se me raste, dihet se kemi eliminuar ndonjë antar të shuar të tregtisë së saj. Për para, natyrisht, sa me i madhë peshku, as me e madhë gjoba. Andenje këtu të ju. Po, pa tjetër, tha Doni dhe me pas duke ullë zërin shtoj. Ndo njerë, ne edhe mallin tonë e levizim natën, Alon. Kur thoni mallin tuaj, e keni fjallin për kufoma. Doni mblodhi supet dhe u arvat të fliste me fjallë të zgjuara. Ato janë nën produktet e pafatat e biznesit tonë. Përgjithsisht, ne përpiqemi t'i lëmë atje ku bien, por ka dhe raste kur klienti paguan një tarifë të caktuar që na detyron t'i zhdukim përgjithmonë. Në këto raste, ne i vendosim në arkival betoni dhe i dërgojmë në fund të detit. Vetëm Perëndia e di se sa njerëz ka atje poshtë. Sa ju pagoj Poli? 100.000. Si i ndat? Gjysmën unë dhe gjysmën ai i jatit. Vetëm gjysmën ja dhat atij. Aq, dhe me falenderoj madje. Po kur dëgjua që u zhduk vajza angleze? Natyrisht që me lindi dyshimi. Pastaj pash fotografinë e Polit në për gazeta. Aty, zëri i Donit si kur u shua dhe shtoj. Dhe me mbeti pak hatrin e fakt.
unë nuk dua ndrolla. Ato nuk i bëjnë mirë biznesit. Ju nuk merreni me rëmbime vajzash të reja. Kam përshtypjen se edhe ti nuk merresh me kësi gjërash. Gabrieli nuk foli. Nuk ta kisha me të keq, i tha Doni sinqerisht. Nuk ka problem dënolsati. Doni mbushi pjatën e ti me speca dhe patëllxhan të pjekur dhe u hodhi si për vaju liri orsati. Gabrieli piu pak verë, e përgëzoi Donin për cilësinë e saj dhe pastaj e pyeti për emrin e atij tipit të jatit të shpejt, i cili njihte edhe ujrat lokale. Pyetjen e bëri si të ishte pyetja më e zakonshme në botë, po hymne ujrat e rrezikshme, tha orsati. Unë bëj vazhdimisht biznes me këta njerëz dhe nëse mësojnë se i tradhtova te një njerëz si ti, më ngatron keq alon. Don orsati, ju siguroj se ata nuk do ta marrin vesh kur burimin e informacionit tim. Orsati nuk dukej as pak i bindur. Pse është kjo vajzë kaq e rëndësishme sa e kërkon Gabriel Aloni i madh? Le të themi se ajo ka miq të fuqishëm. Miq? Tha Orsati dhe tundi kokën me dyshim. Nëse i ke hyrë ti kësaj pune, ajo ka më shumë se miq të fuqishëm. Ju jeni njëri i zhuar, Don Orsati. Makja nuk ka sy, tha Doni me një zë misterios. Më duhet me dojë mos emri i ti, tha Gabrieli me qetësi. Ai nuk do ta marr vesh kurrë se kush më tha. Orsati mori gotën e tij me verë të kuqe si gjaku, e ngriti në drejtim të diellit dhe pas pak çastësh tha: "Te isha në vendin tënd, do të flisja me një burr që quhet Marcel Lacroix. Do shtaj mund ta di se ku shkoi vajza pasi u largua nga Korsika. Ku mund ta gjej këtë njeri?" "Në Marseille", u përgjigj Orsati. "Jatin e mban në portin e vjetër. Në cilën anë të tij?" "Në anën jugore, për kundër galerisë artit." "Si e ka emrin jati?" "Valzëm me hënën." "Bukuri", tha Gabrieli. "Të siguroj se Marcel Lacroix nuk ka asgjë të bukur dhe po ashtu as njerëzit për të cilët punon ai. Të këshilloj ta ruash kokën në Marseille." "Mund të mos e besoni, Don Orsati, por nuk është hera e parë që e bëj këtë punë." "Këtë di, por ti do të kishe vdekur me kohë", tha Orsati dhe i vendosit talismanin e dorë. "Këtë verën e qartë, të mbron nga me shumë se sa thjesht syri i keq." "Në të vërtet," ja ktheu Gabrieli, "unë po pyesja vete nëse keni ndonjë gjë më të fuqishme se sa kjo." "Çfarë për shembull?" "Ndonjë armë." Doni vuri buzën e gaz dhe tha: "Kemi diçka edhe më të fuqishme se sa arma." Gabrieli ndoqi rrugën kryesore derisa mbërriti në një rrugë dytësore gjithë pluhur dhe pastaj eci dha ca me tej. Dhia plak ishte pikërisht atje ku i tha Don Orsati se do të ishte, pak para kthesës së Fort Majtas, nën hijen e tre ullinjve të lashtë. Teksa Gabrieli afroi, ajo u ngrit nga vendi ku ishte ulur dhe doli në qendër të rrugicës së ngushtë, duke ngritur nofullën kryeneqe. A thua se po e sfidonte Gabrielin për të kaluar atë? A thua se po e sfidonte Gabrielin për të kaluar atë? Ashtu si ai, edhe ajo duke i raskapitur nga betejë e vazhdueshme. A i bëri fare pak për para me makinë, me shpresën se dhia do të dorzohej pa luftuar, por kafsha nuk tundoj nga e saja. Gabrieli hodhi syt nga arma që i kishte dhënë Don Orsati. Ishte një beret 9 mm që ndodhej mbi ngjensen e përparme e mbushur plot. Mjafton të ti fuste një plumb në lul të ballit, dhis dhe kjo histori mbyllej me kaq, por nuk ishte e mundur. Dhia, ashtu si edhe tre ullin të lasht, i përkisnin Don Casabiancas. Dhe sikur Gabrieli ti prekte asaj qoftë edhe një fije floku, aty derdhej gjak. I ra dy herë bëris, por dhia nuk levizi nga vendi. Pastaj, doli nga makina duke pshëretir dhe provoj të arsiton të me kafshën. Fillimisht i foli frëngjisht, pastaj italisht, dhe në fund i dëshpruar i foli në gjuhën hebraike. Dhia reagoj duke ullur kokën dhe duke e drejtuar atë sikur po bëhe gati ta godiste në testikuj. Por Gabrieli, i cili beson të se mbrojtja me e mirë ishte aja e duhura, mori fuqi dhe hapi krahët e nisit e ullurin të sindonje i qvendur. E befasuar, dhia u këthyje në qas dhe u shduk në një të qarë mes makjas. Gabrieli u këthyje shpejt e shpejt të makina, dere në se cilë se kishte lënd të hapur, por undal vrek sa po dëgjoj një tingull që përngjante me kukurisjen e një zogu për qeshës. U këthyje dhe ngriti syt nga vila me ngjyrë okre, në anë të kodrës në gjitë. Në taracën e saj, kishte dal një burr bjënd i veshur i tërin e të bardha. Edhe pse nuk mund të ishte i sigurt,
Gabrielit ju duk se ai burr po qeshte si i marr. Burri që e priti Gabrielin në vilë nuk ishte korsikan, ose të paktën nuk ishte lindur i tillë. Emri i tij i vërtet ishte Christopher Keller dhe ishte rritur në një shtëpi të shtresës së lartë në Kensington, një nga zonat më luksoze të Londrës. Megjithatë, në Korsik vetëm Donald Sati dhe disa nga të tijet ishin në dieni të këtij fakti. Për pjesën tjetër të ishullit, Kelleri njihej thjesht si anglezi. Historia e Christopher Kellerit nga Kensingtoni në ishullin e Korsikës ishte ndërme intriguese që Gabrieli kishte dëgjuar në hir, dhe kjo besoj se mjaftonte për ta kuptuar rëndësinë e saj. Ai ishte djali i vetëm i dy mjekëve që punonin në rrugën Harley në Londër, dhe ua kishte bërë të qartë atyre që në moshë të hershme se nuk ishte ndërmend të ecte në gjurmët e tyre. Ai ishte i pasionuar pas historisë, sidomos asaj ushtarake, dhe kishte dëshirë të shkonte ushtar. Prindrit e ndaluan të hynte në ushtri, dhe për një farë kohë ai ua bëri qefin. U regjistrua në Cambridge dhe nisi të lexonte histori dhe gjuhë orientale. Ishte student i shkëlqyer, por në vitin e dytë filloi të bëhej problematik, derisa një mbrëmje u zhduk pa lëngjurë. Pak ditë më pas, u shfaq në shtëpinë e teatrit në Kensington, me kukën qeras dhe i veshur me uniformë ushtarake. Ishte regjistruar në ushtrinë britanike. Pasi përfundoi trajnimin bazë, Kelleri u bashkua një njësie këmsorie, por me intelektin, shkatësin dhe sjelljen prej ujku të vetmuar, shumë shpejt tërhoqi vëmendjen e forcave speciale ajrore. Vetëm pak ditë pas mbërritjes së tij në shtabin e përgjithshëm të regjimentit në Hereford, u vëri qartë se Kelleri kishte gjetur thirrjen e tij në jetë. Rezultatet e tij në shtëpinë e vrasjeve, një godinë famkeqe ku rekrutët praktikonin luftimin me dyert e mbyllura dhe shpëtimin e pengjeve, ishin më të larta të regjistruara ndonjëherë. Ndërsa instruktorët e tij të kursit të luftimit të parmatosur shënuan se nuk kishin parë kur ndonjëherë dikë me një instinkt asteral për t'i marrë jetën tjetrit. Trajnimi i tij kulmoi me një marshim prej 65 kilometrash përmes shqopishtës së njohur me emrin Brecon Beacons, një sprovë ku kishin humbur jetën shumë veta para tij. I ngarkuar me një çantë shpine që peshonte 25 kg dhe një pushk 5 kg, Kelleri theu rekordin me 30 minuta, rekord që mbeti i pathyer edhe sot e kësaj ditë. Fillimisht, ai u caktua në një nga skuadrat që specializoheshin në betejat në shkret e tjerë, por karriera e tij shpejt mori një rrjedh tjetër kur u njeh me dikën nga shërbimi sekret ushtarak. Ai njeri ishte në kërkim të një ushtaraku unik, i cili mund të kryente shërbime speciale dhe detyra tjera në Irlandën e Veriut. Që atë natë, Kelleri bëri gati valizën dhe u shpërngul nga Herefordi në një bazë sekrete në malet e Skocisë. Gjatë stërvitjes atje, Kelleri nxori e pa edhe një dhunti tjetër të tij. Për vite me radhë, sigurimi dhe shërbimi sekret anglez kishin luftuar me një sër komunitetesh në Irlandën e Veriut. Komunitetet në konflikt e identifikonin njëri tjetrin nga tingulli i zërit dhe mënyra se si përshpëritnin disa shpreje, për ta mund të bënte ndryshimin mes jetës dhe vdekjes së kopshme. Kelleri arriti të imitonte më së miri të gjitha ato dialekt. Madje mundej të kalonte aty për aty nga dialekti i komunitetit katolik në atë Armagh, nga e protestant në atë rrugës Belfast Shankill, dhe sërish nga dialekti katolik në atë të banorëve të Ballymurphy-t. Ai veproi për më shumë se një vit në Belfast, ku gjermonte antarët e njohur të Iras, duke mbledhur thashë theme nga vendasit. Natyra e punës e tij përfshinte edhe zhdukjen e tij nga vëzhgimi i oficerëve për javë të tëra. Shërbimet e tij në Irlandën e Veriut i erdhi fundi papritmas një mbrëmje, kur e rrëmbyen në Belfastin perëndimor dhe e quan në një fermë të izoluar, në kontën Armagh. Atje e akuzuan se kishte vrarë një agent britanik. Kelleri e kuptoi se gjendej në një rrugë pa krye dhe vendosi të luftonte për të shpëtuar lëkurën. Kur arriti te aratisja nga firma, la pas 4 terroristë armatosur rënd të ushtrisë republikane provizore irlandeze, dy prej të cilëve ishin bërë copëçik. Kelleri u kthye në Hereford me mendimin se do të bënte një pushim të gjatë dhe do të punonte ca kohë si instruktor. Por qëndrimit atje i erdhi fundi në gusht të vitit 1990, kur Saddam Husseini pushtoi Kuwaitin. Kelleri u bashkua më njëherë skuadrës së vjetër, dhe në janarin e vitit 1991, ai ndodhej në shkretëtirën përëndimore të Irakut,
duke kërkuar raketa hedhësit Scud, që po bënin terror në Tel Aviv. Natën e 28 janorit, Kelleri dhe skuadra e tij lokalizuan një raket afro 160 km në veri perëndim të Bagdadit dhe u dërguan menjëherë koordinatat komandantëve të tyre në Arabinë Saudite. 90 minuta më pas, një formacion i koalicionit të avionëve luftarak u vendos në qiellin mbi shkretë të tjerë. Por gjatë sulmit, ata goditën një skuadrilje të forcave speciale ajrore, në vend se të godisin raketa hedhësin Scud. Zyrtarët britanik arritën në përfundimin se i gjithë njësiti kishte humbur jetën, përfshi këtu edhe Kellerin. Në nekrologji që u shkruan për të, nuk u përmend asnjëherë fakti që ai kishte punuar për shërbimin sekret në Irlandën e Veriut, apo që kishte masakruar 4 terroriste IRAs në firmën në Kontin Armagh. Megjithatë, zyrtarët e lartë të ushtrisë britanike nuk e dinin që Kelleri kishte shpëtuar pas një gërvishtje. Fillimisht, ai mendoi të njoftonte me radio bazën dhe eprurët e tij për të kërkuar ta merrnin prej atje. Por në fund, i zemruar nga paaftësia e eprurëve të tij, nisi të ecte në këmbë. I fshehur në petke në një veshje tipike arabe dhe i stërvitur mirë në artin e lëvizjes klandestine, Kelleri arriti të depërtonte forcat e koalicionit dhe të kalonte pa u diktuar në Siri. Mandej eci drejt perëndimit përmes Turqisë, Greqisë dhe Italisë, derisa më në fund doli në brigjet e Korsikës ku Donor Sati e priti krahapur. A i dha Kellerit një vilë dhe një femër për të shëruar plagët e ti të shumta. Pastaj, pasi Kelleri ishte shlodhur e rehatuar, i dha dhe një punë. Dhe stërvitjen në forcat speciale ajrore, Kelleri i bëri Donor Satit punë që vrasësit e ti korsikan asë që një ndërmen t'i bënin. Një prej atyre punëve ishte edhe ajo me emrat e Ana Rolfit dhe Gabriel Alonit. Për arsye që kishin lidhje me ndërgjigjen, Kelleri nuk e kreu dot atë detyr, por krenaria profesionale e detyroj të linde pas talismanin e ti, talismanin që tani Gabrieli e mbanda në pëllëmbën e dorës. Për fatë e mirë, Gabrieli dhe Kelleri ishin takuar një herë më parë, para shumë vitesh, kur Kelleri dhe disa oficer të tjerë të furtave speciale ajrore kishin shkuar në Izrael për të stërvitur në disa taktika antiterrorizmi. Në ditën e fundit të qëndrimit atje, Gabrieli më në fund kishte pranuar të mbante leksione për një nga operacionet e tij më të vështira. Vrasjen e Abu Jihadit në vitin 1988, numri 2 të organizatës shlirimtare palestineze në shtëpinë e tij në Tunis. Kelleri kishte zënë vend në rreshtin e parë dhe dëgjonte me endje çdo fjalë të Gabrielit dhe më pas teksa bënin disa fotografi në grup, ai ishte vendosur në krah të tij. Gabrieli kishte vënë syze dielli dhe kapele për t'u maskuar deri diku, por Kelleri e kishte parë kamerën në sy. Ai ishte ndër fotografitë fundit të dokumentuara për Kelleri. Tani, teksa Gabrieli zbriste nga makina e marrë me qira, njeriu që ja kurseu një herë jetën, qëndronte në portën e folesë të korsikane. Ai ishte një kok më i gjatë se Gabrieli dhe shumë më i gjerë në krahror dhe në shpatull. 20 vite në ndjellin e Korsikës e kishin ndryshuar dhe me te i paraqitjen e ti të jashtme. Lekura të në me i kishte marrë një ngjyrë më të pjekur dhe flokët siguri ishin zbardhur edhe më nga uji i detit. Vetëm sytë blu duke që i kishin shpëtuar ndryshimit. Ishin po ata sytë që dikur e kishin parë Gabrielin me atë zjarë, teksa refente për vdekjen e Abu Jihadit. Po ata sytë që i kishin me shiruar atë natë me shi në Venecia. Do të tëftoja për drek, i tha Kelleri me një theks anglez, por me than që të mbajti Donor Sati. Kur Kelleri i zati dorën Gabrielit, post puloverit të bardh u formuan shenjat e muskujve të krave të ti. Gabrieli nguroj për një qast para se t'ja strëngon të dorën. Gjithçka e Christopher Kellerit, që nga duart e ti dhe deri të këmbët e gjata e të fuqishme, duke i se ishin kryuar me qëllimin e vetëm, për të vrarë. Sa të tregoj Donor Sati, e pyeti Gabrieli. Atë sa me duhet për të të thënë se nuk duhet t'i afruash një njeriu si Marcel Lacruaja, pa një mbështetje. Dhe më thënë t'i e njët, me ka bërë dikur një gjiro me makinë. Para apo pas? Edhe para edhe pas, tha Kelleri. Lacruaja ka qenë e ushtrinë franceze. Ka bërë dhe burg në disa nga burgjet më të vështira në vend. Këto fakte duhet të më bëjnë përshtypje. Kur një mirë armikun dhe veten, mund të fitosh 100 beteja pa pasur asnjë humbje. Sun Tzu, tha Gabrieli.
këtë the edhe në leksionin që mbajte në Tel Aviv. Do me thënë me paske dëgjuan. Me këto fjallë, Gabrieli e kaloi kellerin dhe hyrin në salonin madhështor të vilës. Mobiljet ishin të stilit rustik dhe ashtu si kelleri ishin mbuluar me një cohë të bardhë. Mbi çdo sipërfaqe të shesht ishin vendosur tufa me libra dhe në mure vareshin disa piktura cilësore, ku përfshiheshin edhe punimet me pak të shtrenjta nga Cezanne, Matisse dhe Monet. Nuk ke sistem alarmi, e pyeti Gabrieli duke hedhur sy trodhull. Nuk ka që me duhet. Gabrieli ju afrua njerës prej pikturave, një pejzaj i kodrave pran Ai en Provence dhe kaloj gjistat bëtsirë si përsaj. E mban mirë vetën keller, e po faturat e mia i paguaj vetë. Gabrieli nuk foli. Nuk je dakord me mënyrën se si e fitoj unë jetesën. Ti e fiton jetesën duke vrar njerës. Ashtu si edhe ti. Unë vrasë për vendin tim, ja ktheu Gabrieli. Dhe vetëm kur është vërtet e pashmangshme. Prandaj e hodhe trut në Er Ivan Karakovit në rrugën e Saint-Tropez, për vendin tënë. Gabrieli e la kundrimin e pikturës dhe e pa kellerin drejt e në sy. Kushdo tjetër do të ishte dridhur nga vështrimi i ngulti Gabrielit, por kelleri jo. A i mbështulli krahët e fuqishëm rreth krerorit dhe ngriti një rincep të buzës në një gjysëm bësishje. Do shta nuk bëra mirë që erdha këtu, i tha Gabrieli. Unë i një mirë si lojtarët, ashtu dhe terenin e kësaj loje. Vetëm për të ishe budala, nuk do të me drejtoheshe mua në një rast të tjilë. Gabrieli nuk u përgjigj. Keller e kishte të drejt. A ishte udhërëfyesi i duar për në botën e krimit frances. Aftësit e ti fizike dhe taktike me siguri që do të ishin të vyera në këtë operacion. Nuk kam para që të pagua, i tha Gabrieli. Nuk me duan para, ja ktheu kelleri duke pa rrogull vilës e ti të bukur, por dua të me japësh disa përgjigje para sa të nisem. Kemi 5 ditë kohë për ta gjetur, në të kundërt ajo është e vdekur. 5 ditë janë shumë për njerë si ne. Po të dëgjoj, për kë po punon këtë herë? Për kryeministrin britanik. Nuk e dija që kishe lidhje me ata. Me mua u lidh një person i shërbimit sekret britanik. Në emër të kryeministrit dhe erdhjaj. Gabrieli po ai me kokë. Çlidhje ka kryeministri me këtë vajzë? Po ja, si thua ti, çlidhje ka? O zoti madh. Zoti nuk ka asnjë lidhje me kësi punësh. Kush ishte ky miku i kryeministrit në shërbimin sekret britanik? Gabrieli nguroi për një sast, por pastaj u përgjigj duke thënë të vërtetën. Kelleri vuri buzën e gazet dhe tha: Kam punuar me Grahamin e Irlandën e Veriut. Është njëri i mirë, por si të gjithë të tjerët në Angli, shtoj aty për aty, edhe ai mendon se unë kam vdekur. Por ai nuk duhet ta marr vesh në asnjë mënyrë që unë punoj me ty. Për këtë të jap fjalën. Dua edhe diçka tjetër prej teje, tha Kelleri dhe zgjati dorën. Gabrieli i zgjati talismanin. Habitëm që e paske ruajtur. Kishte vlerë sentimentale. Kelleri e vari talismanin e qafë dhe tha buzagaz. Shkojmë, e dion se ku mund të marim një tjetër. Signadora jeton të një shtëpi thuajse të rënuar në qendër të fshatit, jo shumë larë kishës. Kelleri shkoj pa e njoftuar, por plaka nuk ku duk as pak e befasuar kur e pa. Ajo kishte veshur një fustan të zi dhe mbante të shami të zez në kuk. E përgdheli Kellerin në faqe me një buqeshe që mbarte edhe shqecim, e me pas duke kaluar në dërgista kryqin e rënd që mbante në qafë, hodhi syt nga Gabrieli. Ajo kishte për detyrë të mbronte njerëzit nga syri i keq, dhe duke e sigurt se tani me mendonte se Kelleri kishte sjellë mishërimin e djallit në shtëpinë e saj. Kush është ky burr? Pyeti ajo. Një mik, ja ktheu Kelleri. Është besimtar? Jo si ne. Më thuaj si quhet, Christopher. Më thuaj emrin e tij të vërtet. Ai quhet Gabriel. Si kryeangjëlli? Po, tha Kelleri. Ajo studioj me vëmendje fytyrën e Gabrielit dhe tha, është nga Izraeli, apo jo? Kur Kelleri pohaj me kokë, plaka ngrysi vetullat. Nga doktrina, ajo i konsideron të hebrejnë si heretik, por nuk ishte asgjë personale me ta. I hapi këmishën e kërur Kellerit dhe preku talismanin që ai kishte varur në qafë. Nuk është kjo ai që humbe para ca vjetështi? Po, ai është. Ku e gjete?
në fund të një sirtarit e mbushur me rangula. Signadora tundi kohën me qërtim dhe i tha, po gënjen, Christopher, kur do ta mësosh që unë të dallaj gjithmonë kur gënjen? Keller i buzëqeshi, por nuk nxori asnjë fjalë nga guja. Plaka e lëshoi nga duart talismanin dhe e preku sërish Kellerin në faqe. Christopher, po larguash nga ishulli? Po, sonte. Signadora nuk e pyeti pse po largohej. Ajo e dinte mirë se si e fitonte bukën e gojës Kelleri. Madje, dikur ajo vetë kishte pajtuar një vrasës të ri me emrin Anton Orsati për të marrë hak për vrasjen e të shoqit. Me një levizje të dorës, ajo i ftoi Kellerin dhe Gabrielin të uleshin në një tavolinë të vogël prej druri që ndodhej në sallonin e saj. Atje u vuri përpara një pjatë të mbushur me ujë dhe një enë me vaj ulliri. Kelleri zhyti gishtin tregues në enën me vaj. Pastaj e mbajti mbi pjatë dhe la të binin në të 3 pika vaj. Sipas ligjeve të fizikës, vaji duhej të mblidhej në një pikë të vetme, por ai u nda në mira copëza dhe pas pak u zhduk fare. Gjalli është kthyer, Christopher. Kam përshtypjen se është rrezik kalimtar. Mos u talli shtrejtim. Rreziku është konkret. Çfarë shikon? Ajo pa ngultas masën e lëngshme si kur të ishte në gjendje transi. Pas pak qastësh, pyeti në qetësi. Ti kërkon vajzën angleze? Kelleri pohej me kokë dhe pastaj e pyeti. Është gjallë? Po, u përgjigj plaka, gjallë është. Ku ndodhet? Nuk kam fuqi për të ta thënë këtë. A do ta gjejmë? Pasi ti ke të vdekur, ja ktheu plaka. Atëherë do ta mësoni të vërtetën. Çfarë shikon ti? Ajo mbylli sytë. Ujë. Male, një armik të vjetër. Armiku im është? Jo, tha jo, dhe hapi sytë dhe pa Gabrielin e sytë. Është armiku i këti. Pa than asnjë fjalë me tepër, aja e mori anglezin për dorë dhe nisi të lutej. Pas pak nisi të çante, shenjë kjo që djalli kishte kaluar nga trupi i Kellerit tek i saj. Pastaj i mbylli sytë dhe u duk sikur ta kishte kotur gjumi. Kur i hapi sërish, i tha Kellerit ta përsëriste provën e vajit me ujë. Këtëherë, vaj unë blodh në një pikë të vetme. Gjalli iku nga shpirtë ytë, Christopher, tha ajo dhe u këthyje nga Gabrieli. Tani e ka radhen aj. Unë nuk besoj në kësi gjerës, tha Gabrieli. Të lutemi, tha plaka. Nëse nuk do t'a bësh për vete, bëje për Christopherin. Gabrieli zhyti gishtin e vaj si me për test dhe pastaj latë e binin 3 pika në si përfaqen e ujt. Kur vaj u shpërbën e mira copza, plaka mbili sytë dhe nisi të dridhej. Qëfar shikon e pyeti Gabrieli? Zjarë, tha ajo qëtësisht, shoh, zjarë. Në orën 5, kishte një traget nga ajacit. Gabrieli futi pezhon e ti në hambarin e makinave në orën 4 e gjysmë dhe 10 minuta me pas, pa të vinte edhe Kelleri me Renaultin e ti pa porto bagaj. Dhomat i kishin marrë në të njëjtën kuvert, me njëherë sa po kaloje koridorin e madhë. Dhoma e Gabrielit ishte si qeli burgu, si nga malsia, ashtu edhe nga mobilimi. La çantën mbi krevatin e tmerrshëm dhe u ngjit në lokalin e tragedit. Kur mberriti ai, Kelleri ishte ulur në një tavolinë pranë dritares dhe po pinte bira dhe cigare. Gabrieli tundi kokën ngadalë. 48 orë më parë, ai kishte qenë para një kanavase në Jeruzalem, ndërsa tani ishte në kërkim të një gruaje që asse e njete, në shoqërinë e një burri që dikur kishte pranuar para për ta vrarë. Porositi një kafe turke të Banaku dhe doli në kovert. Trageti tani me ishte larguar nga skela dhe ajri i mbrëmjes papritmas u duk me i ftoht. Gabrieli ngriti jakën e gjaketës dhe mblodhi duart rreth ngrohtësisë e filxhanit të kafes. Yjet e lindjes shkëlqenin e qiell pare dhe deti që pak më parë kishte ngjyrë të bruzt, tani kishte marrë ngjyrën e bojës së zezë. Gabrieli mendoj se mund të ndjente aromen e makjas në nënfladin e erës. Pastaj pas një qasti, dhe zoj zërin e Signadoras. Vetëm kur ajo të vdes, do të merë një vesh të vërtetën. Pjesa e 10. Marseille. Kur Gabrieli dhe Keller i mberritën në Marseille, me ngjesin tjetër, valzë me hënën një jati madhe i shpejt ishte ankoruar në vendin e zakonshëm në portin e vjetër. Vetëm se pronari i ti nuk dukej askund. Kelleri kishte krijuar një pik vrejtimi statike në anën veriore, ndërsa Gabrieli në atë lindore.
jashtë një pizzerie që çuditërisht mbante emrin e një lagje moderne në Manhattan. Ata lëvizën në pozicionet e reja çdo fillim dhe fund ore, por lakruaja nuk u duk deri pas ditë vonë. Më në fund, i dëshpëruar nga ideja se humbi një ditë kot, Gabrieli doli nga skela, kaloi lokalet e peshkatarëve dhe u bashkua kelerit në Renaultin e tij. Moti premtonte të këtësoj, qili ishte ndirë nga rët e zeza dhe nga kodrat dëgjoj një fishkëllim ere e ftohtë. Filloj të bind të shi. Kelleri nuk i fikte për asnjë qast fshirëset e gjamave që të shikonte mirë rrugën. Je i sigur që ai nuk ka apartament në qytet, pyeti Gabrieli. Ai jeton në jatë. Po ndonjë femër nuk ka? Ka disa, por asnjëra nuk e mban gjatë pranë vetes. Kelleri pastroj gjamat e përpara me kurrizin e dorës dhe shtoj. Unë them të marrim do një dhomë hoteli, më mirë. Nuk të duket shpejt për të marrë dhomë hoteli? Ne sa po jemi njohër. E ke zakon të bësh komente idiote gjatë operacionave ti, apo si e ke hallin? Jo, them se është përplasje kulturash. Puna e komenteve idiote, apo e operacioneve? Të dyja. Kelleri nxorri një kartë pecet nga kutia dhe bëri smast për të zgjidhur lëmshin që bëri pak më parë në gjamin e përparë. Gjyshja ime ishte hebraike, tha ai si rastësisht. A thua se po pranonte që gjyshja e tij dikur kishte luajtur bridge? Urime. Ky ishte një tjetër koment idiot, e po ç'duhet të themun? Nuk të duket interesant fakti që unë kam priardhje hebraike? Nga eksperienca, duhet të them se shumica e evropianëve e kanë nga një rën hebraike të fshehur diku. Kjo aimja ishte në dritën e diellit. Ku kishte lindur gjyqja jote? Në Gjermani. Shkoj në Britani gjatë luftës. Pak përpara saj, tha Kelleri. Shkoj në një ungj i largët, i cili nuk e konsideronte me veten hebrej. Ai dha një emër të Krister dhe e dërgoi në kish. Imë vetëm pasi i kaloj të 30-at e mori vesh që kishte prejardhje hebraike. Shiko, unë nuk para kam qef të jap lajmet e këqija, por nga sa po me thua, ti nuk e prejardhje hebraike, por e hebre. Të them të drejten, gjithmonë kam djerë vetën pak hebre. Nuk djenë në veri nga gocat e detit dhe opera gjermane? E kisha fjale në kuptimin shpirtror. Ti e vrasës profesionist, Keller, që më thua. Kjo nuk do të thotë që nuk besoj në Zotë, protestoj Kelleri. Ma dje pretendoj të di, më shumë se sa ti për historin dhe shkrim e tuaja të shenjta. Atëre, çdo që rri me atë plakën e qmendur. Ajo nuk është e qmendur, e po mos me thuaj që i beson ato palavra. Me falë, por nga e dinte ajo që ne po kërkojmë vajzën angleze. Ndoshta ja ka thënë donor sati. Jo, tha Kelleri duke të ndërkohën. Ajo e pa atje, ajo shikon gjithçka. Edhe ujin dhe malet? Po. Keller, jemi në jug të Francës, edhe në shoh ujë dhe male. Madje i shoh nga do që shkoj. Ty të vjen i natë se ta përmendi atë armikun e vjetër. Mua nuk me vjen i natë, tha Gabrieli. Dhe sa për armist e vjetër, më s'ki me rak, se e has nga një prej tyre sa dal nga porta e shtepis. E po dil nga dera e pasme në mirë. Proverb korsikane ishte kë, jo ishte këshill miqësore. Ne nuk jemi akoma miq. Kelleri ngriti supet e tij katror, si për të thënë se nuk i prishej Terezia nga ky koment, dhe pas një copë herë në heshtje tha, që bëre talismanin që të dha ajo. Gabrieli i ra gjoksit për të treguar se talismanin, i cili ishte identik me atë të Kellerit, e kishte në qafë. Po nëse nuk beson, pse mba në qafë atëherë? Sepse me shkon me rroba. Dëgjo. Të lutëm, mos e ish për asnjë arsye nga qafa. Mban larg të keqet. Ka disa njerëz në jetën time që do të doja ti mbaja larg. Si Ari Shamronin për shembull. Gabrieli arriti ta fshihte mirë habin pas kësaj fjalie dhe thjesht e pyeti. Nga e diti për Shamronin? E kam takuar kur erdha në Izrael me tren. Pastaj shtoi Kelleri aty për aty. Ku ka njeri në fushën tonë që nuk e njeh Shamronin? E gjithashtu të gjithë e dinë se ai donte të bëheshe ti drejtor dhe jo Uzi Navoti. Keller, mos i besot të gjitha ato që lexon nëpër gazeta. Unë kam burime të sigurta, tha Kelleri, dhe ato me kanë thënë se ty të ofrua ai pozicion dhe e refuzove.
Mund të të duket e pabesueshme, tha Gabrieli, duke e parë ngultas përmes syzeve të tij të lagura nga shiu, por nuk jam në humor për të gërmuar kujtimet me ty tani. Unë thjesht po përpiqem të gjej një mënyrë për të kaluar kohën, e po ndoshta e kaloj me mirë në heshtje. Një koment tjetër idiot ky. Po te ishe hebrej, do ta kuptoje. Teknikisht, unë jam hebrej. Kusht të pëlqen më shumë, Puccini apo Wagneri? Wagneri, natyrisht. Atëherë mos thuaj më që je hebrej. Kelleri ndezi një cigare dhe e fiku shkrepsën duke e tundur në ajër. Një shkolm ere solli shi me vrull mbi xhamin e makinës dhe fshehu për një çast pamjen e skeles. Gabrieli uli pak xhamin e dritares që të delte tymi i cigares e Kellerit. Do të kete drejt, thaj. Do të është më mirë të marrim një dhomë në hotel. Nuk besoj se do të na duhet. Pse jo? Kelleri pastroi sërish xhamin me fshirësit e makinës. Bëri me gisht në rrugë dhe tha: "Sepse po vjen Marcel Lacruaja." Ai kishte veshur rroba sporti të zeza dhe atlete të verdha dhe kishte një çantë Puma të hedhur në njërin shpat. Dukej se kishte kaluar një pjesë të mirë të pasdites në palestër, pavarësisht se nuk dukej se ja kishte shumë nevojën asaj. Lacruaja ishte të paktën 1.85 m i gjatë dhe peshante më shumë se 90 kg. Flokë të erta i kishte vajosur dhe mbledhur pas kuke me një bishtë të vugël. Kishte vathnë dhe dy veshët dhe në qafën e trash i dukeshin copza tatuazhesh me shkronja kineze, që tregonte se kishte studiuar artet marciale aziatike. Syt nuk i rreshnin televizori, edhe pse nuk i pan dot dy burra që qëndronin në makinën e tipit Renault me dritaret e mbuluara nga mjegulla. Gabrieli përshërëti u letë të kësa e shite. Lacruaja me siguri që ishte një kundërshtar i denjë, sidomos në muret e ngushta të vallëzimit. Pavarësisht nga gjithçka, për masat kanë rëndësinë e tyre. Hë, nuk po na bën më si i zgjuar tani, pyeti Kelleri. Ja se po mendohem, pse nuk ma le mua këtë punë? Sepse kam një parandjenjë që nuk është ide e mirë. Pse? Sepse ai e di që ti punon për Donin, dhe nëse shkon e i bën pyetje për Madalena Hardin, me siguri që do ta kuptoj që Doni e ka tradhtuar dhe kjo shkel interesat e Donit. Me lejo të shqetësohem mun për interesat e Donit. Prandaj ke ardhur ti, Kelle. Unë erdha të sigurohem që ti të mos përfundosh në ndonjë arkival që i mendoje në fund të detit me zdi. Ka dhe vende me të këqia, ku mund të varrosin. Ligji hebre nuk e lejon varrosjen në det. Kelleri heshti kur Lacruaja shkelin e dok e nisi të este drejt jatit valzo me hënën. Gabrieli pa mënyrën se si rrente nga mbrapa bluza e sportit të francezit, e pastaj pa edhe çantën sportive që e kishte varur në shpatull. "Çfar po mendon?" e pyeti Kelleri. "Çaj ka një armë në çantë." "E vurëri edhe ti." "Mua nuk më shfeton asgjë." "Si do t'ja bësh?" "Do ta zgjidh me qetësi." "Çfar të bëjun?" "Ti rri e me prit këtu," i tha Gabrieli duke hapur derën e makinës dhe po ta deshi qefi, përpyqu të mos vrasësh njeri sa të vi unë. Në byro kishin një rregull të thjeshtë në lidhje me përdorimin e duhur operacional të armëve të zjarrit. Ishte një doktrinë që Ari Shamronit ja kishte dhënë Zoti. Të paktën kështu thonin. Dhe Shamroni nga ana e tij ua kishte dhënë të gjitha tyre që delin tinës natën për të plotësuar dëshirat e tij. Donë se nuk gjende e shkruar askun, të gjithë oficerët në dëtyr e dinin përmendsh dhe ishin gati të thoshin njësoj si ku recitonin bekimin e qiririt ditën e sabat. Një agent i byros e përdur armën vetëm për një arsye. Ai nuk rekuset me të si rogasht e rrugës për të bërë kërcnimet e ulta. Ai e nxjerr armën vetëm për ta shkrepur dhe nuk e heq dorën nga këmza deri sa personit të cilit ja ka drejtuar të mos jetë me në mesin e të gjallë. Amin. Me këto fjalë të Shamronit, që i kombonin e vesh, Gabrieli hodhi hapat e fundit drejt jatit vallëzimën. Para se të hynte, ngoroi për një qast. Edhe një njeri me trup hallak si të tin, do të tonte pak sa jatin kur të shkelte në te. Kësisoj, shpejtësia dhe vetbesimi ishin dy tiparet kyqe të këti operacion. Gabrieli hodhi syt për herë të dytë pas shpatullës e ti, të djathë, dhe pa Kellerin që e shite me vëmendje nga vendi i shoferit e Renaultit.
Pastaj shkelin e jatë dhe kaloj me shpejtësi për mes pupës deri te dera e kabines kryesore. Lakruaja kishte dalë në koridor, kur mberriti Gabrieli. Në hapësirat e ngushta të atij jati, francezi dukej edhe me trup madhë se sa në rrugë. Zdreshin do të në jatin tim, me pyetja ai. Me fali, tha Gabrieli, duke ngritë duart në shajnë dorëzimi. Kujtova se të kishin thënë që do të vija. Kushte me thoshte? Poli, natyrisht. Nuk të tha që do të vija të të takoja. Poli? Po, Poli, i tha Gabrieli i vendosur. Njeriu që të pajtoj për t'i nxjerrë një pako nga Korsika. Më tha se ishe me i mirë për këtë punë, dhe se nëse ndonjëherë do të më duaj dikush për të transportuar ndonjë mall me vlerë, vetëm ti mund të më mbaroje punë. Në fytyrën e francezit, Gabrieli pa disa reagime, hutime, aprovime dhe natyrisht lakmi. Në fund, duket se fitoj lakmia, a i bëri me njën dhe me një levizje të syve, a i eftoj Gabrielin të hynë të brenda. Gabrieli bëri dy hapat e nga dalt për para, teksa skanon të brendin e kabines në kërkim të çantës e shpines e lakruas. Ajo ndodhej mbi një tavolin, pranë një shisheje për not. A mundem, e pyeti Gabriel duke bërë me kohë nga dera e hapur. Nuk është nga ato tema që do të doja të ndaja me fqint. Lakruaja nguroj për një sast, pastaj shkoj të dera dhe e mbylli. Gabrieli zuri vend pranë tavolines ku ishte edhe çanta e palestrës. Për çfarë punë bëhet fjalë? E pyeti lakruja duke u kthyer nga ai. Është një punë shumë e thjeshtë. Në fakt do të të marr vetëm disa minuta kohë. Sa? Çfarë do të thuash? E pyeti Gabrieli, gjoja i habitur. Sa me paguan them? E pyeti lakruaja duke fërkuar dy gishtat e parë të gishti i madh. Unë të ofroj diçka më me vlerë se sa parat. E s'na qenë ka jo? Jeta jote, i tha Gabrieli. Marcel, tani do të me thua çfarë bëri miku jetë me vajzën angleze. Nëse nuk me tregon, do të të ndaj në 100 copa dhe do të bëj ushim për peshqit. Disiplina e artit marcial Izraelit, e një orë si Krav Maga, nuk shuhet për mirësi, por as për estetik mendore. Qëllimi i vetëm i saj është të shkatroj ose të vras armikut sa më shpejt të jetë mundur. Ndryshe, nga shumë disiplina lindore, kjo disiplin nuk përdor hedhjen e objekteve të rënda ndaj kundërstarit me përmasa më të mëdha trupore. Por në fakt, instruktorët i këshillojnë nxënësit e tyre të përdorin çfarëdo lloj objekti që ju del përpara për t'u mbrojtur. Atyre u pëlqen të përdorin shprehjen Davidi nuk u përfit me Goliatin, por e goditi atë me një gurë dhe vetëm atëherë ja preokupën. Gabrieli nuk zgjodhi një gurë, por shishën për nat, të cilën e kapi nga gryta, e rrotulloi si të ishte thik dhe e hodhi drejt figurës së Marcel Lacruz, që po tërbohej. Për fat, shishja e goditi mune lullet e ballit, duke i hapur një gojja të qarë horizontale si për vetullës. Ndryshe nga Goliati, i cili ra me kokë, lakruaja arriti të mbaj ende në këmbë, për disa qaste. Gabrieli u leshua para dhe e goditi francezin me gjuhë të testikujt. Mandej vazhdoj të agodiste dhonshëm edhe me lartë para se t'i thynë të nofullën, me një goditje të sakt me brëllë. Goditja e radhës në tempth e hodhi lakruan për toke. Gabrieli u zgjat dhe preku qafën e francezit për të siguruar që ishte ende gjallë. Pastaj ngriti kokën dhe pa kelerin e derë duke buqeshur. Breslense, i thaj. I bukur ai numri me përnodin.